strukturave të partisë ka qenë shumë më i kollajshëm se herët e tjera. Po ajo që ndjejmë ne është kupto. Çfarë do ndodhë zonja Kryemadhi? Lëre entuziazmin, Çdo më thon protest. Si e perceptoni ju protestën e 6 vjeçkurit? Protest, pjesëmarrje, protest. Protesta është më e ndryshme. Unë jam e bindur që pjesa më e madhe dhe e gazetarëve do të jenë protestues në shesh. Kam 4 vjet, 5 vjet që dëgjoj që kjo protestë do rrëzojë Edi Ramën dhe në fakt s'ndodh asgjë. Mbani një fjalim dhe kthehen në shtëpi qytetarët. Po të kthehemi në kohë dhe të shikojmë deklaratat zoti Fevziu, nuk dëgjoni që kjo protestë do të nuk ken asnjë protestë nga opozita. Gjithë të 2017-ës, që të kesh qoftë një lideri politik të opozitës që të thotë që do të rrëzojmë Edi Ramën. Jo, do të rrëzojmë, do të japim fund pushtetit. Do dalim për të protestuar, do dalim për të protestuar, për të treguar të gjithëve që ky njeri është pakic. Dhe ai njeri është vetëm sot. Nuk është asë më pakic, ai njeri është vetëm. Ai njeri ka ngelur vetëm dhe vetmia e tij tashmë do të jetë edhe makthi i tij më i madh. Protesta e qytetarëve do të jetë një element shumë i bukur, po tjetë për vetmin do balavaqojnë në zgjedhjet e qershorit, zonja Kryemadhi. Çështja është, protesta do jetë vetëm disa orë, siç ka ndodhur me protestat e tjera, apo do jetë protest që do zgjas? Zoti Fevziu, e para, ajo çka dua të them është që protesta e ditës shtunë është me emër ndryshën nga erët e tjera. Në qëse erët e tjera ne kishim një protest pa emër, protest të opozitës, protesta e ditës shtunë është protesta e hallëve të shqiptarëve. Është protesta e 400 mijë të rinjve dhe trejave që kanë ikur nga Shqipëria. Është protesta e pensionistëve që u grabitet pensioni. Është protesta e të gjithë qytetarëve shqiptarë që paguajnë faturat e energjisë elektrike më të larta se që kanë pasur ndonjëherë. Ky është fjalim zonja Kryemadhi, çfarë do ndodhë? Është protesta e qindra mijëra bizneseve të vogla që kanë falimentuar për shkak të taksave të larta. Është protesta e banorëve të Unazës Re që ju grabitet prona, ju han marr taksat 27 vjet. Grabit edhe 40 milion euro të tjera në një firmë offshore që është me falsifikim sekretarit shtetit, është protesta e të gjithë atyre mjekëve dhe infermierëve të cilët i gënjen, është protesta e atyre policëve që nuk ju jepen pagesa dhe rroga e tyre dhe orët jashtë orarit, ku Edi Rama ju thotë që orët jashtë orarit nuk do t'i merrni më me pagesë financiare, po shkoni shumë në diell. Të gjitha qytetarët mund të votojnë qershor dhe